Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Sot bëhen 13 vjet nga miratimi i kushtetutës së Kosovës, e cilë o ratifikua më 9 prill 2008 dhe hyri në fuqi më 15 qershor po të këti viti. Kushtetuta është akti më i lartë juridik që garanton të drejtat dhe lirit themelore të të gjithë qytetarëve të vendit tonë. Pjesa më e madhe e kësaj kushtetute rjedh nga plani i ish presidentit Marti Atisari, duke i dhënë kështu të drejta specifike grupeve minoritare. Kushtetuta definon Kosovën si një shtet me pikpamje neutrale ndaj fes. Ajo ka 14 kapituj dhe 162 nene. 9 prilli është zyrtarisht fest shtetërore në vendin ton, ku të gjitha institucionet sot e kanë ditë pushimi. Pra Kosova sot shënon 13 vjetorin e miratimit të kushtetutës së Republikës, aktet më të lartë juridik të vendit. Por sa ishte i lehtë hartimi dhe votimi saj, ndjekim raportin e gazetarës ton Valdete Osmani. Ky ishte momenti kur më 7 prill të vitit 2008 u nënshkrua kushtetuta e Republikës së Kosovës. Me 9 prill 2008, Kuvendi i Kosovës miratoi me aklamacion kushtetutën, që hyri në fuqi më 15 qershor të po ati viti. Kosova realizoi ëndrrën e saj shekullore. Tani, dokumenti më i lartë juridik mbush 13 vjet, por për te i lehtësisë në shkrimit e votimit, procesin e hartimit të saj e përcollën shumë sfida. Kuvendi e ka pas veç një pushtet, merre ose lirë, po jo me ndërhyrë tekst. Prapa fasadës së bukur të pasjes së kushtetutës, cili ishte ndikimi i pakos së Atisarit, apo roli amerikan. Kishte nevojë për balancim në mes një tensioni, në mes paljes kosovare dhe ndërkombëtare, për më pak Atisari në kushtetut dhe më shumë Atisari në kushtetut. Të pathënat e hartimit të kushtetutës janë të shumta, madje dhe gabimi i quajtur i një punonjësi të kuvendit, i cili kishte shtypur preambulën, që propozoi antari Arsim Bajrami, e të cilën e kundërshtua ndërkombëtarët. Profesori Arsim Bajrami kishte përgadit një tekst preambulës kushtetutës si duhet dukej ajo. Ishte insistimi i bashkisë ndërkombëtare që të shihet vetëm e ardhmja dhe mos ketë një referencë për të kaluarën, sidomos referencë për gjenocidin serb në Kosovë. Përplasje kishte edhe në përdorimin e termeve që në dukje ishin shumë të thjeshta. Me goxha zore kemi fut termin shqiptar në përpërjet kushtetutës. Ka qenë detyra me rend një jetën time, ma me përgjithsi, sekretari Komision Kushtetutës. Për shkak të proceseve të ndryshme politike, më vonë rezulton se kushtetuta e Kosovës ka nevojë të plotësohet, sidoqoftë ajo mbetet si kushtetuta më moderne, nga ato të vendeve të rajonit dhe më gjarë. Ndërkohë, sot janë bërë 22 vjet nga thyrja e kufirit Kosovë-Shqipëri. Beteja e Kosharës më 9 prill 1999 në kuadër të operacionit Shigjeta është njëra ndër më të përgjakshmet dhe më heroikët e luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Thyrja e kufirit në mes Kosovës dhe Shqipërisë shënoi jo vetëm një fitore morale për UÇK-n, por ajo ishte hapi rrugë furnizimit me armatim dhe mbështetje logjistike për shumë zona të luftës në brendësi të vendit ton. Beteja e Kosharës ishte ndër më halkat më të fuqishme në zinxhirin e pakputshëm të historisë kombëtare dhe si e tillë do të përkujtohet gjithmonë ndër shqiptar. Sërish është ngritur lakorja e të infektuarve me virusin SARS-CoV-2 në vendin ton. Zyrtar shëndetësor në klinikën infektive kanë bërë të ditur se tashmë të gjitha vendet janë plotësuar dhe se nuk ka më vende të lira për pacient. Ndryshe, dje ka nisur vaksinimi personave mbi 85 vjeç me dozat anti-Covid. Pas mjekve me vendim të institucioneve shëndetësore për 3 dit, do të vaksinohen kjo grup mosh, kurse nga 11 prilli do të vaksinohen
përfshon ata të moshës nga 80 deri në 84 vjeç. Të moshuarit i konsiderojnë këto vaksina si shpresë për të shpëtuar virusit. Kontingjenti tjetër i vaksinave pritet të arrijë në fillim të muajit maj. Nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9 e ju vazhdoni të qëndroni me programin e mëngjesit.